Ligjet për media sërish do të gjenden për miratim në parlamentin e Maçanisë, por ky njoftim i publikuar nga ministri i Shoqërisë Informatike Ivo Ivanovski pas takimit me kryetarin e Shoqatës së Gazetarëve të Maçanisë, Naser Selmani, ka shkaktuar përçarje mes shoqatave të gazetarëve. Instituti Maqedonas i Mediave, sindikata e gazetarëve dhe gazetarë të tjerë kanë kritikuar uljen në tavolinë të kreut të SHGM-s me qeverinë dhe njoftimin e tyre për arritjen e marrëveshjes për tri nga shumë çështjet kontestuese, si mos përfshirjen nga ligjet hartuara të mediave të shkruara, të portaleve informative dhe zgjedhjen e një antari të shoqatave të mediave në Këshillin e Ri Mediatik. Gazetarët apo pjesa më e madhe e tyre janë të pakënaqur dhe kjo duket nga reagimet e tyre, përfshirë edhe disa antarë të Këshillit Drejtues të SHGM-s. Si do të qovë do të jetë një proces i vështirë, por fillimisht duhet të vërtetojmë gjendjen faktike që do të bëhet me pas një plan se si do të veprojnë. SHGM-ja ka për obligim të sqaroj opinionin me pozicionin e saj dhe takimin me përfaqësuesin e qeverisë. Ne gjithmonë kemi thënë se ligji për mediat nuk duhet të ketë dhe mbetimi edhe me tej në këtë pozicion, thot Zhaneta Trajkovska nga Instituti Maqedonas i Mediave.